Viti 2017 ka qenë problematik për disa fshatra të rajonit të Korçës në lidhje me situatën e zjarreve në pyje, të cilat rezultuan të shpeshta, sidomos në Voskopoj, Vithkuq, Dardh, Panarit, Lekas e Shtyll. Për këtë arsye, Shoqata për ruajtjen e vlerave dhe zhvillim është duke zhvilluar një projekt i cili ka për qëllim ndërgjegjësimin e banorëve të këtyre zonave për të bashkëpunuar më tepër me institucionet vendore. Projekti konsiston në organizimin e një rjeti të përbashkët, i cili do të mbledhë dhe diskutoj problematikat e tyre dhe do të ketë mundësi t'i adresoj ato pranë bashkisë së Korçës. Është një projekt për demokracinë vendore dhe më konkretisht për nxitjen e përfshirjes qytetare në vendimarrje. Projekti zbatohet nga Shoqata për ruajtjen e vlerave dhe zhvillim me mbështetje të Lëviz Albania dhe Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Projekti quhet Rjeti Komunitar në Vendimarrje, një armë e fuqishme për mbrojtjen nga zjarret. Nga vetë titulli kuptohet se ka zënë fillim tek situatat e zjarreve në rajonin e Korçës, në pyjet e këtij rajoni, të cilat për vitin 2017 kanë rezultuar të larta krahasuar me një vit më parë. Pse të mendojmë gjatë periudhave të nxehta çfarë do të bëjmë ndërkohë që mund të marrim masa paraprake për të minimizuar zjarret në pyje nëpërmjet përfshirjes së vetë banorëve të komunitetit. Projekti Rjeti Komunitar në Vendimarrje, një armë e fuqishme për mbrojtjen nga zjarret, do të zbatohet në disa zona të rajonit të Korçës, kryesisht ato që gjatë vitit të kaluar rezultuan me rastet më të shpeshta të zjarreve. Projekti është duke u zbatuar në fshatrat Voskopoje, Dardh, Vithkuq, Panarit, Lekas dhe Shtyllë, pyjtjet e cilve janë prekur nga zjarret gjatë vitit 2017. Ky projekt ka për qëllim të krijohet një rjet komunitar i cili t'i përfaqësojë këto zona dhe të advokojë pranë institucioneve vendore për të ndërtuar një plan të përbashkët masash në të cilin të përfshihen dhe problematikat e vetë komunitetit të banorëve. Aktivitetet në të cilat do të konsistojë ky projekt lidhen drejt për drejt me banorët e këtyre zonave të rrezikuara nga zjarret dhe sipas menaxherës së projektit, kjo është mënyra më e mirë për të përfshirë qytetarët në vendimarrje. Në këtë projekt po punohet fort për të ndërgjegjësuar banorët mbi të drejtën e tyre për të përfaqësuar dhe lobuar për çështje kaq delikate siç është situata e zjarreve në pyje. Ne jemi të bindur se ky projekt do të jetë një model i mirë se si banorët bashkëpunojnë për një qeverisje më të mirë vendore. Por si do të arrihet sensibilizimi i qytetarëve, çfarë pune do të bëhet konkretisht me ta? Edhe për këtë, Lena e ka një përgjigje. Do të organizohen sesione informuese me banorët, do të zhvillohen seminare ku do të diskutohen problematikat sipas zonave, këto problematika do të përmblidhen dhe do të adresohen pranë bashkisë Korç me qëllim përfshirjen e tyre në planet e bashkisë në lidhje me zjarret në pyje. Zbatimi i këtij projekti në rajonin e Korçës mbështetet nga Lëviz Albania dhe Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Ai synon ti parapristi në së verës dhe rrezikut të zjarreve në pyje, fenomen ky mjaft shqetësues sidomos gjatë periudhës së nxehtë të vitit të kaluar, kur rastet e zjarreve ishin më të larta krahasuar me vitin e mëparshëm. Janë vetë qytetarët ata që mund të parandalojnë dhe të ndihmojnë në minimizimin e zjarreve në pyje, dhe kjo mund të arrihet duke patur një bashkëpunim më të mirë me të gjitha institucionet përgjegjëse.